Në qytetin e Pogradecit, situata e pandemisë bëri që disa evente të shtyeshin apo edhe çelja e sezonit të vononte për shkak se shëndetësh parësor, por me çeljen e sezonit, qytetarët janë drejtuar plazhit, por jo me një intensitet apo fluks si një vit më parë. Kjo vijë breg lishenore ende nuk po popullohet dhe numri turistëve është i ulët. Nuk po frekuentohet bregu i lishenit, por nuk po frekuentohen as bar restorantet apo pronotimet në hotelerit e këtij qyteti. Ku disa biznesmen shprehin jashtë kamerave se këtë vit kanë një humbje dhe gjithë kjo vjen për shkak se pandemia penalizoi turizmin vendas, ata gjithashtu shprehin se vizitorët vendas vinë në fundjavë ndërsa mungon klientela nga turistët e huaj. Për bizneset, kjo situatë nuk ishte e pritshme, por biznesmeni Lorenz Marko shprej se klientela është e ullët në krahasim me vitet e kaluara dhe se po pëson një ullje. Por gjithsesi, ai fton të gjithë turistët vendas, por edhe të huaj ta vizitojnë këtë qytet pasi ofron qetësi dhe gatime shumë të mira tradicionale. Duket që është pak më rrëmë turistët, por ka një luatje të madhe, si, por të mundohemi që t'i japim një prioritet. Dhe një problem e që vetëm të uaj nuk ka pasur shumë se vjetë. Vinë nga Rete, nga Tirana, nga Durrësi, nga qytetet e Shqipërisë, vetëm nga të uaj nga jashtetit nuk po finë fare. Ura është në rreni, po ka filluar të lëvizë. Dhe me kur apëm në fillim ishte shumë problem. Apëm në maj, ta që jemi në qeshori, qeshori gjithmonë në Pogradec nuk e shaqin mirë, se koriku e këte i vazhdojnë, që filluar e të punojt, po platë. Nuk, do me në krasime vjetë është akoma shumë në rrënë. Mesazhi jonë është të vinë, të me i presim të jenë të kënaqur, të jenë të qetë, ka në diçka tradicionale që kemi ne që kemi Pogradec. Kostandin Basho ka zgjedhur që të vizitoj Pogradecin pasi për atë qyteti Pogradecit mbeten një ndër destinacionet e tij të preferuara. Dhe në Pogradec vi prej vitesh. Ja kam zgjedhur Pogradecin përveç kësaj, sepse është një vend që të afro një qetësi, është një vend i mrekullueshëm, për mua është për një vërtet, në pak të rasushëm, masë qytet tjetë. Ka njërës më të pritës, si e shumë kulturuar, shmimet janë për shatë politshme, pasur me qytetet e tjera. Për biznesmenët apo edhe turistët e pakët që gjendë në këtë qytet, Pogradeci nuk është në ritmet e një vit më parë, por gjithsesi janë optimist se turizmi vendas do të rimarë fushën për sëri.